Përshëndetje të nderuar televizikues, jemi të nderuar që në studion tonë të kemi mysafirin special nga Belgjika, sekretaren e shtetit belg për migracion dhe çështjet e azilit, zotërin Theo Franken, i cili në kuadër të vizitës së tij dyditore në Kosovë, sot qëndroi në komunën e Ferizajt. Honor Secretary Franken, welcome to our studio. Thank you. Kosova dhe Belgjika kanë nënshkruar në vitin 2011 një marrëveshje për riadhësim që mësoi emigrantëve kthimin në shtëpitë e tyre në Kosovë. Në ndërkohë, numri i emigrantëve ilegal nga Kosova që kanë kërkuar azil në Belgjikë është dyfishuar në dy muajt e parë të vitit 2015, krahasuar me mesatarën e vitit 2014, ku kanë qenë 20 kërkesa në muaj. Është kjo arsyeja vetme që vizitoni Kosovën këtyre ditëve? Kjo është arsyeja kryesore. Unë punoj në parandalim të këtij migrimi në shumë vende, dhe jo vetëm në Kosovë. Muajin e kaluar isha në Tiranë, në Shqipëri. Kam plane edhe për vendet e tjera, që të vizitoj ato muajve të ardhshëm. Është më rëndësi të bëhet parandalimi dhe të bëhen këto fushata në për ato vende, sepse është më rëndësi që qytetarëve të Kosovës të jepet informacioni drejtë, po ashtu qytetarëve të Shqipërisë dhe vendeve të tjera. Mendoj se nga njëherë ka mungesë të informimit të mirë, ka shumë dezinformata, po ashtu ka shumë thashëthëma, se Evropa perëndimore duhet të jetë një Eldorado. Ata mendojnë se është Eldorado. Është mirë që jam këtu, që popullin ta informoj drejt, se vendi ynë nuk po i pranon kërkesat për azil që vijnë nga qytetarët e Kosovës. Ne nuk u japim letra qytetarëve nga Kosova, sepse Kosova është një vend i sigurt. Kosova është një shtet i ri dhe vendi ynë ishte ndër të parët që e njohë pavarësinë tuaj si vend, si shtet i pavarur, dhe se ne do të vazhdojmë të jemi aktiv në skenën ndërkombëtare për të mbrojtur Kosovën, të mbrojmë pavarësinë e Kosovës, sepse Kosova dhe populli i saj e kanë të drejtën që ta formojnë shtetin e tyre. Në anën tjetër është i qëndrueshëm fakti se duke qenë vend i sigurt, ne nuk i njohim kërkesat e qytetarëve tuaj si të vërteta për azil. Ne nuk i njohim ata si refugjat. Refugjat tani janë njerëzit nga Afganistani, njerëzit nga Siria, nga Iraku. Ne nuk i njohim refugjatët nga Shqipëria apo nga Kosova, sepse ky është një vend i sigurt dhe ata nuk mund të kualifikohen me kriteret e përcaktuara sipas Konventës së Gjenevës. Këtu njerëzit nuk janë të kërcënuar në vendin e tyre. Ne nuk mundemi, edhe po deshtë, nuk mundemi të japim letra atyre, sepse ata nuk i një ligjin ndërkombëtar për strehim dhe kriteret për mbrojtje ndërkombëtare. Kjo është çështja. Në agjendën tuaj të vizitës, përveç Prishtinës, ju e vizituat edhe Ferizajn. A ka ndonjë arsye të veçantë pse erdhët në këtë qytet? Po, sepse ka shumë njerëz nga Ferizaj që e kaluan kufirin ndërmjet Serbisë dhe Hungarisë, të cilët shkuan në Evropë, të cilët hynë në zonën Schengen. Është më rëndësi të vizitohet zemra e problemit, nga ku njerëzit po ikin. E dëgjova nga nënkryetari komunës se tashmë 5.000 deri në 6.000 njerëz e kanë braktisur Ferizajn, që në shkallën e 120-130.000 banorëve që jetojnë këtu, është gati 5%, dhe kjo është e madhe. E pam se këtu problemi është shumë i madh dhe akut. Është dita e dytë e vizitës suajt në Kosovë. Dita e tretë. Në regull, çfarë potencialesh keni parë këtu si përparësi, a ka pasur zbrapsje që nga vizita e juaj e fundit? Isha këtu në vitin 2011. Mendoj se është shtet i ri, është demokraci i re. Ju e patët një luftë të vështirë, e patët një situatë shumë të vështirë. Nuk mund të jetë e lehtë. E di se s'është e lehtë për popullin e Kosovës. E di se edhe politikanët e Kosovës nuk e kanë të lehtë, sepse duhet të luftojnë në skenën ndërkombëtare, në skenën evropiane dhe po ashtu në skenën vendore. Duhet të luftojnë për një jetë më të mirë të popullit të Kosovës, dhe kjo gjë nuk është gjithnjë e lehtë. Ende ka gjëra që po ndodhin në nivel ndërkombëtar. Për shembull, është diskutimi për gjykatën speciale për Kosovën.
Njashtu, disa vende ende nuk e njohin Kosovën si shtet, dhe ka sfida të mëdha për Kosovën në skenën ndërkombëtare. Por Belgjika do ta përkra Kosovën në këtë rast. Nuk ishte lehtë në vitin 2011, nuk është lehtë as tani. Kjo vazhdon të mbetet një çështje e vështirë. Në anën tjetër, fakti që keni një popullat aq të re mund të jetë edhe është një gjë e mirë. Ne kemi një popullat më të moshuar dhe këtë çështje jemi duke debatuar shumë në parlament, pasi që kemi shumë njerëz që po shkojnë në pension, po dalin jashtë tregut të punës. Prandaj ky është një debat i madh atje. Ndërsa këtu është e kundërta, si në shumë vende të tjera të Ballkanit, keni shumë të rinj, të cilët janë kreativ dhe me plot vullnet për të ndërtuar jetën e tyre. Kur jemi te kjo çështje, te kërkesat për azil, ne ishim dëshmitar të një vale të gati 50.000 kosovarve që e braktisën Kosovën për të migruar në përvendet europiane, në gjetje të një jete më të mirë. Nga raportet tuaja të brendshme, sigurisht që i keni, sa kosovar kanë hyrë ilegalisht në Belgjikë gjatë kësaj periudhe 4-5 muajshe dhe a mund të na informoni se cilat ishin arsyet për të cilat ata u paraqitën në azil, cili ishte sqarimi i tyre. Dosjet e azil kërkuesve në Belgjik, pra azili trajtohet nga një organizim i pavarur, një institucion i cili i trajton ato kërkesa. Në këtë moment nuk e kam numrin e sakt të këtyre kërkesave, sepse pra kemi të bëjmë me një organizatë të pavarur. Por mund të them se janë disa qindra që erdhën në Belgjik që kërkuan azil. Ka edhe emigrant ilegal që erdhën në Belgjik, por nuk kërkuan azil, sepse e din se nuk kanë asnjë mundësi për këtë. Pra, jam i sigurt që ka shumë të tillë. Pra, njerëz që qëndrojnë atje në të zezë. Po, natyrisht. Por pasi që janë në të zezë, kjo është arsyeja pse ne nuk e kemi numrin e tyre. Kur janë kështu, nuk dim gjë, a janë në Bruxelles, Antwerp apo në Qerlehua. Ne thjesht nuk e dim se sa të tillë janë atje. Është fakt se ka të tillë. Sa i përket azilit, arsyeja pse njerëzit vinë në Evropë për arsye të situatës së dobët socioekonomike në Kosovë. Niveli i papunësisë është i lartë, investimet janë të vogla. Me këto çështje duhet të ballafaqohet qeveria e Kosovës. Organizatat ndërkombëtare dhe skena ndërkombëtare mund të ndihmojnë. Mendoj se Komisioni Europian ishte njëri ndër investitorët më të mëdhenj në Kosovë pas lufte. Ne do të vazhdojmë të bëjmë gjëra të mira për Kosovën dhe popullin e saj. Por në radhë të parë, qeveria e Kosovës është e pavarur dhe përgjegjëse për përmirësimet socio-ekonomike të ekonomisë së Kosovës. Kjo duhet të jetë e qartë. Është situatë e rëndë, është debat i vështirë. Nuk dua të përzihem në debatet e brendshme në Kosovë. E di se ka pasur shumë diskutime për formimin e qeverisë. Unë gjithashtu e ndjek edhe politikën. Mësova shumë para se të vija këtu, por këto janë çështje të brendshme politike. Nuk merrem unë me këtë çështje, apo të komentoj për to. Pra, arsye kryesore se njerëzit po vinë në Europë janë të natyrës ekonomike, dhe ky është një fakt. Me marrëveshjen që u arrit me Serbinë për lirinë e lëvizjes, mund të them se kjo e nxiti këtë val, sepse Kosova nuk ka kufi me zonën Schengen, ndërkaq kjo marrëveshje krijoi këtë lëvizje. Të fokusohemi këtu në një detaj për të cilin kërkojmë informacion nga ju.
Storia e emigrantëve ilegal nuk është e re për Belgjikën e as për anëtarët e tjerë të Bashkimit Evropian. Në vitin 2009 ndodhi një tragjedi ku për fat të keq 15 kosovar u mbytën në lumin Tisa në kufirin serbo-hungarez duke tentuar që të mërgojnë ilegalisht në Evropë. In their attempt to illegally migrate to EU, it was 2009. Tani, valja e re e mërgimeve koincidoi me vendimin hungarezve që mos i deportojnë kalimtarët ilegal prapa kah kufiri hyrjes, por që vetëm ta braktisin Hungarin. Kjo disi e shkaktoi këtë val të re të mërgimit. A keni pasur njoftime nga Hungaria për këtë çështje? A keni mundur të parashikonit një val të tillë refugjatësh? Was your government informed about this new Hungarian policy and could you envision such a wave of immigrants coming so fast? Mm-hmm. But I think the problem is right. The thing I would understood of the Mendoj se problemi qëndron aq sa kam kuptuar për fenomenin e ri të emigrantëve ilegal të kosovarëve te kontrolli kufitar i Hungarisë. Ata nuk i gjejnë gjithnjë. Because they travel, they cross the border illegally. The green border, sepse ata e kalojnë kufirin ilegalisht, pjesën e gjelbër, nuk kalojnë nëpër rrugët e zakonshme, por nëpër natyrë. Dhe pastaj kur të hynë në Hungari, ata kërkojnë azil. Hungary, they just ask for asylum when they see somebody, a policeman or an official. Sa po ta shohin ndonjë polic apo zyrtar tjetër, ata kërkojnë azil. Pasi që kërkojnë azil, Hungaria është e obliguar që t'ua trajtojë dosjen e azilit. Dhe kjo zgjat disa ditë apo javë. Gjatë asaj periude, ata janë të lirë të lëvizin dhe atëherë vetëm ikin drejt Europës perëndimore, posaçërisht drejt Gjermanisë. Nga njëherë për shembul drejt Belgjikës apo Suedisë. Nuk mendoj se Hungaria ka ndërruar diçka në politikat e tyre. I don't think that Hungary did something that it's changed. No, I think that Hungary was correct. Pra vetëm se azilantët e gjetën një vrim të re për të kaluar më tan. A spot somewhere that Yeah, sure. Po, kjo është arsyeja. Pra kalojnë nëpër vendet ku nuk ka kontroll. There's no control and then when they were caught, e kur kapen, tashmë janë në Hungari, kërkojnë azil. Dhe kështu ne ndërkombëtarisht obligohemi që ta trajtojmë dosjen e azilit. Obliged to treat the asylum dossier and then okay, then they just travel along to Germany. Shumë qartë. Ky është sistemi. Unë po e shpjegoj sistemin. According to the statistics, sipas statistikave, gati 40% e kosovarëve jetojnë në varfëri me më pak se 1.73 euro në ditë, ndërkësh gati çdo i treti kosovar jeton në varfëri të skajshme me më pak se 1.3 euro në ditë. Kosova nuk ka dalje në det, kosovarat janë të vetmit në rajon që nuk kanë liberalizim të vizave. Çfar hapash mund të nërmerë qeveria belge që ta zbus krizën ekonomike këtu në Kosovë, e cila është vetëm 1600 km larg Bruxelit? Let me say, be very clear on this. Duhet të jemi qartë këtu. E di se gjendja socioekonomike në Kosovë është e rëndë, është e dobët. Ka shumë njerëz që jetojnë në varfëri. Kjo është e vërtetë. Ky është një fakt. Por kjo është një anë. E thash më herët. Përgjegjësia e parë bie mbi qeverinë e Kosovës. Ju keni demokraci, zgjedhje të lira. Pa të të zgjedhje, e keni qeverinë e re gati 3 muaj. Sa e pash, qëllimi i qeverisë tani ishte që të ketë më shumë investime në Kosovë, të ketë më shumë punësim për qytetarët të Kosovës. Mendoj se kjo është normale, por kjo është përgjegjësi e saj, përgjegjësi e parë. Njerëzit nga Bashkësia Ndërkombëtare dhe posaçërisht nga Komisioni Evropian ne mund të ndihmojmë. Është e vërtetë, por në të gjitha rastet do të mbetet përgjegjësi primare e qeverisë së Kosovës. Gjithmonë është lehtë të drejtohet gishti ka Komisioni Evropian që të bëhet kjo apo ajo punë.
që të merret me varfërinë në një vend tjetër. Nuk mendoj se kjo është racionale. Sa për liberalizim të vizave, ky është një diskutim tjetër. E di se në çdo bisedë që kam pasur ditëve të fundit. On the visa liberalization stand, that's another discussion, and it's quite. I know it's. Conversation. Apo shihni rrezik nëse kosovarëve u hiqen vizat? Po, absolutisht. Dua t'i them dy gjëra të cilat për mua duhet të theksohen. E para, unë absolutisht plotësisht e kuptoj argumentin emocional dhe racional se Kosova ka mbetur vendi i fundit pa liberalizim të vizave. Dhe është e vështirë për t'ia shpjeguar këtë popullit dhe qeverisë së Kosovës, por edhe për Komisionin Europian. Ky është një argument i rëndësishëm. Të gjitha vendet tjera e kanë kaluar këtë, mbeti vetëm Kosova. E kuptoj këtë plotësisht. It is also an important argument because all the other countries have had it and only Kosovo remains. That I understand the full. I understand that fully. On the other hand, I think you have to also understand that. Në anën tjetër, duhet ta kuptoni se kur Europa dhe zona Schengen po përballet me këtë krizë, me këtë migrim ilegal nga Kosova. Ky nuk është një sinjal i mirë në debatet për liberalizim të vizave. Mendoj se edhe ju e kuptoni këtë gjithashtu. A mos kemi ardhur tek çështja e pulës dhe vezës? Unë nuk e besoj që nëse do të liberalizoheshin vizat, do të zvogloj migrimi ilegal. Nuk e besoj këtë. Ne e bëm liberalizimin për vendet e tjera të Ballkanit. Mirë po, në statistikat belge, pam se gati në të gjitha vendet, përveç njërit, pas liberalizimit, pasuam rritje të kërkesave për azil nga po të njëjtat vende. Kjo nuk është logjike. Liberalizimi i vizave nuk mund të çojë ka rritja e kërkesave për azil, sepse kjo është plotësisht irracionale e palogjikshme. E kundërta do të ishte normale, prandaj ne i patëm disa shembuj jo të mirë. Let's say not so good examples. And that's of course Gazetarët të Kosovar me të cilët fola ditëve të shkuara më thanë se ky nuk ishte faji i tyre, se kosovarët janë ndryshe, provoni. Por unë u them, e pam se çfarë ndodhi muajve të kaluar, nëse i liberalizojmë vizat, mund të përkeqësohet edhe më shumë, për shkak të gjendjes së rëndë socio-ekonomike. Do you see that the Kosovo and the second, government... can I say yeah. maybe më lejoni ta them edhe çështjen e dytë. The first thing I said in this interview se populli duhet të informohet drejt. E kam përshtypjen se disa njerëz nuk japin informacione të sakta për çështjen e liberalizimit të vizave. Liberalizimi nuk do të thotë liri e lëvizjes në për Europë përjetësisht. Liberalizimi vizave, edhe po të lirohej, ka ca rregulla, të cilat duhet të ndiqen nga njerëzit që vinë në Bashkimin Evropian. Për shembull, qëndrimi maksimal 3 mujor, duhet të kesh cakt të qartë të udhëtimit. Për shembull, tregti, turizëm, apo vizit familjes apo miqve, po ashtu duhet të kesh edhe të hyra. Këto janë tri kriteret kryesore që të vini, të vizitoni Europën. So that means that I have the impression that some people
Kam përshtypjen se njerëzit e smadhojnë çështjen e liberalizimit të vizave. Sipas tyre, të gjithë kosovarët mund të vinë në Bashkimin Evropian dhe të fillojnë me punë. Më falni, por me viza me kozgjatje 3 mujore nuk mund të filloni punë në Europë. Nuk funksionon kështu. Ende ka konfuzion dhe keq informim nga ca njerëz për këtë çështje. Tani kjo është fryrë aq shumë plotësisht disproporcionale se tash i duhet kjo Kosovës. E kuptojmë se është rëndësishme, por prapse prap mendoj se shumë njerëz e shndrojnë liberalizimin në diçka që nuk është në të vërtetë. That it isn't in reality. Si që thatë ju, Kosovës i duhen investime, biznese të mira, rritje në sektorin privat, në mënyrë që të krijohen vende të reja pune dhe të rritet punësimi. A mendoni se ka mundësi të bëtë diçka për komunitetin e bizneset në Kosovë, në ndërkohë që gjatë rrugëtimit drejt liberalizimit, si ku që ka ndodhur në disa vende para procesit, janë krijuar kushte më të mira, të themi një farë para liberalizimi për biznese. A i keni diskutuar ndo njëherë në qeverin belge për këtë qështje? Nuk e kemi diskutuar në qeverin belge, sepse diskutimi i liberalizimit të vizave ndodhë ndërmjet Europës, Komisionit Europian dhe Kosovës. Por natyrisht, Belgjika është antare e BE-s dhe kemi zërin ton atje. Të jemi qartë, afaristët që duan të zhvillojnë biznes, të tregtojnë në BE, mund të kenë viza, mund të aplikojnë për viza në këtë moment. Por prap, ka kufizime dhe procedura burokratike të cilat duhet të ndiqen. Po, është e vërtetë. Ne nuk e kemi diskutuar këtë, por ndoshta mund të shqyrtojmë çfarë mund të bëjmë. Ska dyshim për këtë. Nuk mund të them as po e as jo, të shohim për këtë çështje. Njerëzit që duan të bëjnë tregti, gjithmonë janë të mirëseardhur. Edhe këtë e kam dëgjuar ditëve të fundit, sa isha në Kosovë, se situata është e vështirë. Europa është ballafaquar me krizë që nga viti 2008, ishte një krizë serioze. Në Bruxelles, për shembull, në kryeqytetin e Europës, të NATO-s, një nga tre berg të rinj ishin të papunë. Duhet të them se duke e shikuar vendin tonë si një Eldorado, apo si vend i qumshtit dhe mjaltës, ne nuk jemi të tillë. Dikush mendon se ne shkojmë në Bruxelles, pastaj mund të gjejmë punë me njëherë. Në vendin tonë, ne kemi shumë të papunë. Çdo ditë kemi debate për papunësinë, edhe ne në Belgjikë. Raportet ndërkombëtare janë shumë të qarta, kur thonë se duhet të merremi me papunësinë në vendin tonë. Kjo është çështje madhore edhe për qeverinë tonë. Every day there's a debate on unemployment in Belgium as well. International reports are very clear on the fact that we have to deal with the unemployment in our country. That's one of the big aims, the big goals of our new government in Belgium. So let me be very clear on that. Më lejoni të jem shumë i qartë këtu. Kosovarët që vinë në Belgjikë, që kërkojnë azil, do të kalojnë nëpër procedurë të shpejtë dhe më së vonë pas një jave apo dy do të marrin përgjigje negative dhe pastaj do të kthehen. Së pari do t'u kërkohet miqësisht të kthehen në Kosovë. E nëse nuk e bëjnë, ne do t'i kthejmë me forcë. Kjo duhet të jetë e qartë, sepse nuk mund të veprohet kështu. Ka shumë refugjat ekonomik, por të qeni të refugjat ekonomik nuk është kriter si pas konventës së Gjenevës, sepse ato janë shumë të qarta, si që është kërcënimi në vendin tëndë, për shkak të ideve politike, apo për shkak të fesë, apo për shkak të ngjyrës së lëkurës. Që nga vitin 1999, Kosova ka qenë mbikëqyrur ndërkombëtarisht, ishte unë miku, ose beja, tani Oleksi. Ka pasur pjesëmarrje dhe përgjegjësi të vendeve të Bashkimit Evropian, përfshirë edhe Belgjikën, në sukseset dhe dështimet e Kosovës. Si qytetari Belgjikës, si e ndjeni veten, kur disa qytetarë të Kosovës,
një vende që potencialisht do të jetë në Bashkimin Evropian, janë të dëshpëruar sa që i braktisin shtëpitë e tyre, vendin e punës, 15 apo 16 vite pas luftës, i shesin të gjitha dhe nisen një rrugë të errët asaj të migrimit ilegal. Mendoj se nga njëherë qëllimi kryesor është të ruhet shpresa në një vend. Kur nuk ka shpresë, atëherë emigrimi është gjëja e fundit që njerëzit e bëjnë. Është me rëndësi që kosovarëve t'u kthehet shpresa e posaçërisht të rinjve. Very important to give hope to the people from Kosovo and certainly for the young people from Kosovo. Ky duhet të jetë qëllimi kryesor tani, ambicia kryesore. Jam i sigurt se askush nuk e dëshiron migrimin. Gjëja më e keqe është ta shesësh shtëpinë dhe ti nisësh një aventure e të mos e dish kur rezultatin. Është e vërtetë. Dhe kjo nuk është vetëm në Kosovë. Kur na vijnë njerëz nga Afrika, kemi njerëz shumë nga Afrika, Armenia, Gjeorgjia, Rusia, Çeçenia. Migrimi është vërtet një departament i rënd për të udhëhequr, sepse po flasim për qenje njerëzore, për ëndrat, shpresat. Kur i shihni paratë e taksa paguazve belgë që paguan për misione si për shembol për Euleksin, e kur të dëgjoni zëra për korupcion në nivel të lartë, si e ndini vetën si taksa paguaz? U bën 15-16 vite të investimeve të vazhdueshme, monitorim bikqyrje për krahje nga BAE-ja, nga SBA-ja, dhe akoma 1.3 euro të hyra ditore për 30% të kosovarve. Ndoshta kam pritje të mëdha për një periudhë të shkurt. Mund ta përsërisë se keni demokracinë, qytetarët shkojnë dhe votojnë. Nëse ka probleme të mëdha në Kosovë, për shembull për korrupsionin, nuk mendoj se është ndonjë sekret, apo jo? Is there corruption within EU? There's a perception of high corruption in Kosovo in years now. Ka shumë vende të tilla në botë, jo vetëm me perceptim, por edhe me realitet të korrupsionit në rajon, në Ballkan. Qeveria e Kosovës duhet të merret me të. Është përgjegjësi primare e qeverisë tuaj. A ka korrupsion brenda Euleksit? Dëgjova historitë. Lexova për to. Kur ka korrupsion, ne duhet ta ndalim më njëherë dhe duhet të sjellim drejtësi për njerëzit e Euleksit që u korruptuan, të cilët ishin të korruptuar, duhet të dalin para drejtësisë. E posaçërisht, kur janë të Euleksit, është shumë cinike dhe ironike, apo jo? Është e vërtetë për të thuhet se krejt misioni i Euleksit dhe Kforit ishin të pavlefshëm, se nuk ishte e mirë për Kosovën. Mendoj se nëse Bashkësia Ndërkombëtare ka bërë aq shumë për Kosovën, ka punuar edhe ende punon këtu në Kosovë, duhet të jetë një gjë e mirë. Kosova dhe rajoni dolën nga një luftë e tmerrshme dhe kjo nuk ndodhi shumë më. Kosovo and the region comes out of a horrible war and it's not so long ago. People forget maybe from where from maybe they have high expectations for short years. Is that right? Është normale, e posaçërisht kur e keni një popullat aq të re. Është shumë normale që keni pritje të mëdha. Even more normal that they have high expectations. Në fund të kësaj interviste, ne do të donim të kemi porosin tuaj për kosovarët e rinj të cilët kanë pak mundësi që të punojnë apo të arsimohen mirë, në një situatë e cila nuk mund të përmirësohet shpejt, cila do të ishte porosia juaj për ta? Duhet të vazhdojnë të luftojnë dhe mos ta humbasin shpresën. Është e vështirë në shumë vende, e në veçantë në Kosovë, por është normale.
Keni dal nga një luftë që shkatroi 70-80% të të gjitha pronave. Me siguri do të vazhdojë të jetë vështirë, sepse duhet kohë që të ndërtohet një ekonomi e qëndrueshme. Merr kohë, por vetëm me të rinjtë e Kosovës mund t'ja dilni. To come to an economy that is standing there, that takes time, but it's only possible with the young people and with the young people from Kosovo to make that happen. Belgjika do të vazhdoj të përkra Kosovën. Migrimi ilegal në Evropë nuk është zgjidhje. Shkuardja në ilegale nënkupton eksploatim në treg të punës, sepse nuk keni të drejta, punoni në të zezë, ju eksploatojnë në tregun e shtëpive dhe banesave, nuk keni sigurime, jeni në frikë nga policia, mund të kapeni çdo moment. And that means that you're in total fear for police to get caught. You can get caught every moment. And certainly when you have kur keni fëmijë, atëherë nuk keni përzgjedhje fare. Të shkohet ilegalisht në Europë nuk mund t'i adhuroni këtë fëmijë suaj. That's something that you cannot give to your child. Edhe pse është vështirë këtu, vazhdoni me përpjekje për edukim që ta ndërtoni veten, kërkoni punë, punoni shumë dhe kryeni punët tuaja. Kjo është zgjidhja e vetme për rininë e Kosovës. And get things done. That's the only solution for the young people from Kosovo. Sekretari Franken, faleminderit për kohën tuaj. Thank you. Yes, Felishikus të ndëruar, ishte kjo intervista speciale me sekretarin belg për migrim dhe azil, Theo Franken. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj.